Zbardhja e masakrës së Dobraçit ishte porosia e parë që ministri i Brendshëm Ervin Hoxha u dha 12 drejtuesve të rinj të policisë në Qarqe, në ceremoninë që u zhvillua sot për prezantimin e tyre. Kemi 12 drejtues të rinj të policisë të dalë nga konkursi ku morën pjesë 43 konkurrent, të cilët përfaqësojnë një gjeneratë të re oficerësh. Drejtuesit të rinj të policisë së shtetit do të sigurojnë praninë e strukturave të rendit në çdo cep të Shqipërisë, forcimin dhe lidhjen me qytetarët e me komunitetet dhe reagim të shpejt ndaj ngjarjeve kriminale të mëdha dhe të vogla. Për shembull, një nga ngjarjet, si ajo e javëve të shkuara në Shkodër, duhet zbardhur plotësisht dhe autorët duhet shkojnë prapa hekurave sa më shpejt. Drejtuesit e rinj janë udhëzuar për t'i kushtuar vëmendje të veçantë projekteve inovative që ndihmojnë për kontrollin e territorit, mbikëqyrjen e trafikut dhe parandalimin e goditjen e kriminalitetit. Le të jemi më të qartë dhe të vetëdijshëm se lufta kundër kriminalitetit kërkon jo vetëm përballje frontale me çdo fenomen dhe element kriminal, por edhe një vullnet të palëkundur për vetpastrim në radhët e policisë së shtetit, nga çdo element i prekur prej virusit të krimit apo të korrupsionit.